zonjë e cila njëhet si pishtare dituris mban emrin Gjemajlie Hoxha Demaçi. Mora gitaren shoke dhe nisa këngën time. Lemza, po ju ngutë shpesh? Po më ngutë Ademi, zahe po përmet. Ademi, e? Ajmë burgë. Kështu e kujton fëmirin. Nuk më nëshnua shumë buka më hajke, bile nuk më isha, mi thonë, po gaqe, po gaqe. Kishte edhe përjetime të tila. Kush ishin ata që të përgjëshin? Shpionat, bre, shpionat, të më përcjellë. E kur jemi tek dashuria, si filloi lidhja juaj? Valla, ja demi, pipur këtë është dalë, i dopë të konë shumë. Me të syzja të rasha, bu tash është me i mirë, këshu, mi pa. Atëherë kur mësë paku e priste. Demi ma shuqi një letër, me ka shmerë fund martesa jonë. Mirë po, gjërat në ndryshuan. Ekskluzivisht rëfen për i bashkimin me zotri Adem Demaçin. Që shkime thonë ti, unë e kam e të dëgju. E gjithë fëmiria, rinia dhe jeta e saj të premtën. Ska më një hajru kur. Në ora 20:25 në emisionin Lemza. Lemza.